pranisë të 5 viteve, ky vend nuk ishte kështu. I nxonte një kasapone me trupat të gjymtyr të njerëzish, sepse Serbia po zhvillonte gjueti mbi të burgosur shqiptar, të cilët kishin të vetmin faj mbi supet e tyre. Nuk i përkisnin etnisë të tyre dhe kishin kundërshtuar regjimin serb mbi popullin e Kosovës. Në këtë fushë këtu e me vonë edhe të gjitha hapësirat e këtij burgu, u ndon dhëmshëm nga jeta 117 të burgosur shqiptar dhe u plagosin rreth 300 të tjerë. Të nderuar, në shenjë nderimi dhe kujtimi për gjithë të rënët, ju ftoj për një minutë nderim. Lavdi. Në burgun e Dubrovës stiluan prurit e të burgosëve nga të gjitha burgjet e Kosovës dhe të Serbisë nga mesi i marsit 99 deri në marsin mesi i majit 99. Më 22 maj bëri vrasjen dhe masakrën mbi të burgosurit shqiptar. Në mëngjesin e hershëm të 22 majit nga ky karakol, dëgjohet zëri gardianit serb që tret, të gjithë të burgosurit duhet të mbledhni këtu të numrohen se duhet të shkojnë nga këtu për në burgun e Nishit, se këtu s'kam kushte për të zhvilluar më. Dhe ne të burgosurit mbledhim këtu të kjo fush pa ditur se ç'na priste. Dhe këtu në këtë fush të ky lapidar i ngritur në përkujtim të vrarëve, të plagosur të mbjetur policia ushtria gardianit dhe serb të burgosur në qëlluar nga karakolli. Këtu lartë në këtë kënd që duket fusha mirë dhe të burgosit, atë mëngjes të hershëm të 22 majit. Nga karakolli ata shkepën bërshej plumësh, nga fush në treoli, gazola, mine trembolike, dhe bombat e lojëve të ndryshme, nga muar dretuse, dresa nga të burgosit dhe gjori britmat, zërët me opshame, lemritse nga dhajmjet e plakve, sepse a ditë kjo fush ishte tym mjegur dhe ushtinte nga gjujtje prejdave që ranë bitë të burgosër shqiptarë. Një pjesë të burgosër kemi shpëtuar duku të reqë zbarë dek të bregu këtu poshtë dhe pasaj duku shirë pas murët të ndërtesa. Dhe në tri karakodët ishin të vendosët së ne prejistët dhe kush kalon të aty rrugën nga të burgosërit a dhe ose këndaj poshtë nga kuzhina apo nga pavionet gardianët ishinin të burgosërit në levizë i gjonin me sneperë dhe i brisë. Kjo masakër e shtetit sërb, sa ko e minuta ka zgjatër, askush nuk mund ta di. Nga të burgosit, po kjo vrasje ka zgjatër atë gjatë, derisa kanë shpryr epshet shpazarake vrasjet kriminal sërb, dhe derisa janë rëzu për tokë nga plumët të burgosit shqiptar. Të gjithë të mbjeturit e din, se në këtë burg ka qenë ukshinjoti, dhe unë që jam përshëndetit fundit me ukshinjotin, dhe të burgosit e tjere din, se ukshini ka marrë nga dhoma e burgut gardiani Branko Komatina. Që të gjithë dinë se në këtë burg ka qenë drejtori burgu Aleksandr Rakuzhevic Aca, ky pasurtës ka qenë drejtori dhe në burgun e CZ-së, burgun e Beogradit. Të gjithë dinë se komandant burgu ka qenë Miodrag Vidicic Mik dhe komandant burgu në burgun e Posharecit pas lutës. Prandaj këta të tre, Aca, Mik dhe Branko, së bashku e dinë ku është dhe cili është fati, apo cili ka qenë fati pas daljes nga dyrët e burgut të Ukshinhotit më 16 maj ditë e djenë. Të ndërruar familjarë, duhet të gjithë kryeministët, prezidentët kanë qenë këtu, kanë vendosur lule, kanë dhënë dhëmjen me ne, së paku moralisht, por kanë heshtur të gjithë sigurisht për nevoja politike, por asë ndërkombëtarët që ishin këtu nuk kanë bërë asgjë. Këta kanë heshtur me qëllim, duke dashur të fshehin ose të heshtin krimin. Më lejoni që t'ju informojnë që lidhur me masakrën e Dubravës, tashmë po zhvillohen hetime nga Prokuroria Speciale dhe në këtë moment janë 40 të pandehur dhe në fund të vitit kaluar, Prokuroria Speciale ka ngritur akt akuz kundër një të dyshuari për pjesëmarrje në vrasjen e mbi 100 shqiptarëve në burgun e Dubravës në vitin 1999. Edhe nga këtu, ne do të zotohemi dhe do të angazhohemi në vazhdimësi që të ketë drejtësi për masakrën e Dubravës, që kriminellët të mos enden të lirshëm, por ata të vuajnë dënimet për krimet që kanë bërë. Republika e Kosovës, Republika jonë nuk mund të haroj e asë nuk mund të falë. Për adresimin e krimeve të kryera gjatë luftës, kemi zhvilluar bazën ligjore, kemi mundësuar gjykimin në mungesë, sepse ju e dini që Serbia përveç që nuk i dorëzon kriminalet që kryen sulme terroriste në kohë të paqes, aty i mban edhe kriminalet e luftës, pra nuk i dorëzon ata. Pra ne kemi mundësuar që të kemi gjykim në mungesë për këta kriminal në mënyrë që ata të përballen me drejtësi
dhe kudo që ata të zihen të vinë dhe të vuajnë dënimin në Republikën e Kosovës, sepse krimet e luftës nuk falen, krimet e luftës nuk vjetrohen kur. Për dokumentuar me saktësi të gjitha krime, Qeveria e Kosovës ka funksionalizuar me ligj të miratuar në Kuvendin e Kosovës, Institutin e Krimeve të Kryera gjatë luftës në Kosovë. Tani kemi një adresë për dërguar të gjitha dëshmit. Ndër unë vjetum që për mujën e eroj gjallë të një të vërtete që e ka shpërfaq thyrën kanibale të regjimit Miloševićit. Me të vërtetë është të prekshme, është të ndishme, o emocionalisht një e mjë mirë, kur ishe gjithë ta burra, njerëz me vlera komtare, njerëz me gadishmëri për sakrificë, që u pushkatuan njërë ma mizore të mëjshme vetëm se ishin shqiptarë e kishin drejtën e vetë me kërku me jetu të lijën venin e vetë. Në jasë një herë dhe në jasë një rëthan nuk duhet me e muhu dhe me e mshef të vërtetën e krimeve ma kabre serve bi popullin tonë. Ne jemi sot në Dobravë, po për çdo ditë jemi në për teritorët Kosovës që i shohim robe fmi, bura, gra, pleq, njerës të ekzekutum, në format ma barbare të mëshme. Dhe po të njëjtit njerës të kohës 98-99, sot janë kryer të regjimit Beogradit. Prandaj edhe këtu, për atyre herojve që jemi mbledhë sot me ndëru, duhet bo thirje që në raport me Serbinë t'jemi unik, t'jemi të bashkum, t'jemi të një zoni, ashtu si që ishim luft, se vedem ashtu mujmi adhon hakun edhe këtyre burrave që sot i kujtojmë, dhe rrëtë 13.000 shqiptarëve që ranë luftën e fundit.